Nuk e kam dashur kur aktrimin, por aktori rëfehet si asnjëherë më parë. Julian Deda flet shpesh në media për marrëdhënien e ngushtë që ka me tatin, aktorin e njohur shkodran Zef Deda. Në një intervistë dhënë së fundmi, aktori u mori të ndalë në disa prej pikave kyçe të jetës së tij. Ai rëfehu se baba i tij Zef Deda ka ndikuar në mënyrë të ndryshme që i biri të kishte këtë profesion për të cilin Juliani zbulon se nuk e kishte me dëshirë. Ai shton se figura e babait ka qenë gjithmonë e pranishme dhe identifikimi si djali Zef nuk ka qenë penges. Kjo çuni Zefit vazhdon edhe sot. S'është problem fare, sidomos moshat e mëdha, domethënë, e thonë që çuni Zefit dhe se kanë problem. Ai ka ndikuar, por ka ndikuar në një mënyrë pak indirekte. Ka dashur të më fus në këtë botë. Unë e kam refuzuar gjithmonë. Ka qenë gjëja që kam pasur më inat që të bëj. Ky aktrimi që bëj sot, se kam dashur kur, ka thënë ai.